Në Republikën e Malit të Zi do zhvillohen zgjedhjet e parakoshme parlamentare më 29 mars. Mes 5 partive politike shqiptare konkurojnë edhe 2 partit më të reja, Alternativa Shqiptare dhe Forca e Re Demokratike, të cilat shpresojnë të jenë pjesë e parlamentit të ardhshëm të Malit të Zi për të mbrojtur interesat e popullsisë shqiptare që jeton në trojet e saj në Republikën e Malit të Zi. Korrespondenti Pullum Sulno njofton. Mes 5 partive nacionale shqiptare që konkurrojnë në zgjedhjet parlamentare të 29 marsit në Republikën e Malit të Zi, janë edhe 2 partit më të reja të shqiptarëve, Alternativa Shqiptare dhe Forca e Re Demokratike. Alternativa Shqiptare si parti opozitare u përfaqësua në parlamentin e kaluar të Malit të Zi me deputetin Vasel Sinishta. Zoti Sinishta thotë se zgjedhjet e parakoshme janë të diktuara nga ndikimet që pritet të ketë në Malin e Zi kriza ekonomike botërore. Ne mendojmë se pushteti ka dalë më herët, ka shkurtuar mandatin edhe qeverisë, që është hapi i parë për të dalë në zgjedhjet e parakoshme dhe për të kërkuar nga parlamenti zgjedhjet për të ardhur deri te një stabilitet të vetin, nga se pritet një krizë e madhe ekonomike këtu në Mal të Zi, por edhe në rajon. Ka fundi këtij viti, dëshrojnë që mas zgjedhjeve të hapin një koalicion më të gjerë të pushtetit dhe në këtë mënyrë përgjegjësinë për ata që nuk do të arrijnë ose përgjegjësinë për ata që do të prietojnë qytetarët ta ndajnë edhe me dikën tjetër. Sidokudo, Alternativa Shqiptare ka gatishmëri për zgjedhje dhe ne do të hyjmë në zgjedhje. Ndërkohë për kryetarin e Forcës së Re Demokratike, parti tjetër kjo opozitare shqiptarëve në Maltëzi, Nazif Cungun, zgjedhjet e parakoshme parlamentare janë një rast i ri për të provuar vot besimin e shqiptarëve në Maltëzi. Ne jena një plak të ashtu zgjedhjet e parakoshme, pas vitin 2006, kur ishin në më thanë zgjedhjet e fundit. Kështu që në vitin 2006, populli shqiptar ishte në fakt i sulmuar me shumë premtime prej pushtetit të Malit të Zi, premtime për kthimin e pronëve, premtime për kthimin e vijës të mirëve detale, për amasimin e të drejtave të popujve pakic, kështu që prej atyre që kanë premtuar, shumë pak e në realizuar. Mos të themi edhe ndoshta edhe as pak. Kështu që kjo është një moment i ri që ne si partia më e fort në komunën e Ulqinit, tani të provojmë edhe njëherën votbesimin e shqiptarëve. Si Alternativa Shqiptare, ashtu dhe Forca e Re Demokratike, synojnë që gjatë fushatës, por edhe pas zgjedhjeve, të nxisin qeverinë e Malit të Zi drejt një përfaqësimi më të mirë dhe përmirësimi të gjendjes ekonomike të shqiptarëve që jetojnë në trojet e tyre në Mal të Zi. Ajo që dëshojmë decentralizimin e pushtetit dhe integrimi i shqiptarëve në institucionet shtetërore të Malit të Zi. Ne nuk kemi pretendime politike që të jem pjesëmarrës aktiv në qeverinë e ardhshme të Malit të Zi me çdo kusht. Ne kemi qëllim që të arrijmë ato standarde që e thash e njohin parimet e të drejtës ndërkombëtare, por edhe kushtetuta. Do të thotë pjesëmarrja e shqiptarëve në atë përqindje që jemi në popullat, diku rreth 7% dhe këtë të nxjerrim në institucionet e Malit të Zi. Përveç programit politik të cilit na pak a shumë është gati ngjashëm me programe të tjera të partive tjera partive politike shqiptare, na kena edhe programin ekonomik, se njëri ndër shkaqet kryesore dhe më thanë për popullin ton i cili ka braktisur trevët e veta, ashtë edhe gjendja ekonomike. Pra në kena një program të qartë ekonomik, edhe të cilin jene duke e shty në mënyrë maksimale, që në këto pjesë ku jetojnë shqiptarët, pa marë parësysh Ulqin, Plav, Guci, Marsi, dhe më thanë që ato të kenë prioritet. Ashtu si edhe në zgjedhjet e mëparshme të vitit 2006, edhe kësaj here partitë shqiptare në Maltëzi nuk arritën të dalin të bashkuara, çka ka të ngjarë të qojë në shpërndarjen e votave të elektoratit shqiptar. Në zgjedhjet e kaluara, partitë shqiptare fituan vetëm 3 mandate për deputet nga 5 që u amundsonte zona zgjedhore ku ata konkurrojnë. Për zërin e Amerikës, nga Mali i Zi, Pullum Sulo.